Një vajzë u rrit duke dëgjuar për babain që kishte rënë në luftë, para se ajo të lindte. Në çdo përvjetor, e ëma ndizte një qiri dhe thoshte: "Ai s'e pa dot fytyrën tënde, por të donte më shumë se jetën." Vitet kaluan. Një ditë, e ëma i dha një kuti të vogël druri, të lidhur me një fjongo të vjetër. "Është koha," i tha. Brenda, një kasetë e zbehur, me mbishkrimin: "Për vajzën time, që s'e pashë kurrë." Ajo e vuri në një magnetofon të vjetër. Zëri që doli ishte i thellë, por i butë si një përqafim nga larg. "Nëse po më dëgjon, do të thotë që unë s'jam më. Por dua të dish, zëri im është këtu për ty, sepse dashuria s'ka vdekje. Mos u ndal kurrë. Mos u dorëzo. Eja një ditë në vendin ku u rrita, dhe do më ndjesh aty." Lotët i rridhnin pa e kuptuar. Në atë moment, e ëma qëndronte në derë, duke e parë me duar që i dridheshin. Vajza tha me zë të ulët: "Tani, babë, të kam takuar më në fund." Të nesërmen, ajo shkoi në fshatin ku kishte jetuar babai. Era frynte lehtë, bari lëkundej. U ul pranë një peme dhe vendosi kasetën në tokë. Nga magnetofoni dilte përsëri ai zë: "Nëse fryn era, jam unë." Në atë çast, një fllad kaloi mes gjetheve, duke prekur flokët e saj. Ajo buzëqeshi mes lotëve dhe tha: "Po, babë. Të ndjeva."